asnjëherë më parë Mozik flet për varësinë e tij nga droga. Reperi i njohur Mozik ka folur për të parë për varësinë dhe substancat narkotike. Mbrëmja e djeshme përmes dy postimeve në Insta Story zbuloi se u bën 6 vite që ka hequr dorë nga droga. Sipas reperit, fakti që konsumonte drogë kishte të bënte me shumë faktorë, e një prej tyre ishte edhe profesioni që ka. Por Mozik falenderon Zotin që ja doli të ishte dorë nga kjo varësi. Kam 6 vite që kam hequr dorë nga droga. Kjo është gjëja më e bukur që kam bërë për vete dhe ndihem mjaft krenar. Sigurisht ishte rrugë e vështirë për mua, ishte e ri, mjedisi profesioni dhe çdo gjë që lidhe me të, por ja dola. Faleminderit Zot, ka shkruar reperi i njohur në postimet e tij në Instagram.